Në mbrëmjen, nga lëmba me që ishëm Prishtinë, kemë pas një sukses me të vërtetë shumë të mirë, ku shfizerosin të aspektu të i falendrej gjithë ato që kontribuin atë mbrëmje, që përmtuan, cëllët mjeta janë të dupu tash. Në atë mbrëmje ka pasën për një personit Behar Emini nga fshati, nga pilaci Bujanocës, ka pasë përmtim për 1 milion euro që do t'i zëroje. Këtë rast, 3 herë e këna përsërit, e ka konfirmu, se 1 milion euro do t'i zëroje për këtë iniciativë të ndërtojmë, të shpëtojmë, të parandalojmë për 100 shtëpi ndërtimi. Mirë po kjo, mëso duket është vetëm një spekulim, personin kanë insistu mande i ditën e dill, tanën, pashë dhe sot, tankohen me kam telefon nuk është në lidhje, po jashtë kësojnë tash kena fillu vetëm me identifiku, sa e person dhe thot dhonëra t'i ka dhonë shumë sakta, po ajo shumë shka ka premtuaj, si mbas gjitha gjasëve nuk do tjetë e vërtet. Për spekulime, do të merë ndonjë mos? Po, të shofim, në alo nuk e kena shpallur 100% spekulim, po kuraj person nuk paracitet, edhe në dëgjot, edhe bërë zhumë shumë për atë person, atërë dëshojmë se me të vërtet është një spekulim, po qëfar masët do të ndërmiren, atërë mbetet kryesia e fundit të merë vendime. Mi po, të aserom se kryesia e fundit prom ka dalë me një komunikat për media, dhe të gjithsej në të mbrëmje janë dubu dikund afer 600.000 erove, plus janë të premtu me 4 shtëpi që do të ndërtuhen nga donator të saktum, edhe mjetë materiale shtëpive për shumë shtëpi, në logarin tonë dikund 700 erove gjithsej janë premtuhen nga mbrëmje që do të dhuruan për këtë iniciativë.